shumë persona është normale që pasi hanë ushqim të rinë shtrirë, të tymosin cigare apo edhe shumë veprime që duket se i shijojnë më shumë se gatimet e zgjedhura. Në pamje të parë duket normale, e vërteta është krejt ndryshe. Rituali pirjes së cigares është armiku numër 1 i shëndetit. Mushkëria nuk e përballon dot këtë ngarkesë të panevojshme. Kërkohet të qëndroni patymosur të paktën 1 orë pas ngrënies, pasi nikotina lidhet me aksesin e oksigjenit në tretje, duke bërë që trupi të thith më shumë elemente kancerogjene se normalja. Sipas një studimi, një cigare pas buke është një bombë e vërtet, baraz me 10 të tjera. Dorët dhe mushkrit janë direkt të kërcënuara. Një dush i lehtë relaksues pas ngrënies është si një thikë me dy presa. Është vënë re se gjatë dushit trupi ynë rrit qarkullimin e gjakut kryesisht drejt duarve dhe këmbëve dhe minimizon qarkullimin në pjesë të tjera të trupit. Si pasoj, dobësohet sistemi tretës dhe nuk është çuditë ankohemi nga dhimbjet e stomakut. Gjumi pas ngrënjes lidhet direkt me djegjet në stomak. Nëse ja lejoni vetes, qoftë edhe një dremitje të lehtë, pasojat të jenë në një stomak të fryrë edhe gjatë natës. Mjafton të ushqeni të paktën 1 orë para se të flini. Frutat janë baraz me shëndetin, por rregulli i artë që duhet të zbatoni është që të mos hani kur fruta pas një vakti ushqimi. Vlerat e tyre përthiten më mirë me stomakun bosh. Frutat kërkojnë enzima të ndryshme për t'u tretur dhe sheqernat e thjeshta të tyre kanë nevojë për një kohë në mënyrë që të treten plotësisht nga trupi. Sekreti i stomakut bosh është efikas për frutat e preferuara. Adhuruesit e një çaji të këndshëm pas buke duhet të ndryshojnë rutinë. Çaji pengon përthithjen e hekurit dhe proteinave për shkak të acidit tanik që përmban. Anemia zhvillohet në heshtje deri në përmasa shqetësuese, e kjo ta mendoni vetëm nga një filxhan çaji i shijshëm, por i rrezikshëm. Fundja janë sakrifica në emër të shëndetit.